Shikues të ndëruar të TVR-s, në këtë natë festive të pritjes së vitit 2017, e kemi edhe musafir special. Musafiri i parë për sante i joni edhe juvi edhe i atyne, ama edhe atyne tjerve, pa ta zdia janë këtë mdo këtë në shku të dojtë me prit vitin e ri, është i modhi Ramush Haradinaj. Mirë se erdhe, zotri Ramush. Mirë vrama, i një mirë sheni, si po kalani. Mirë, falënderit te, a po pretë që kur na që po presë në vitin e ri? Po, shiko, edhe pse është natë festive, nuk është mirë më morë me qashtjet politikës, nuk po kemë qare, edhe në më thonë ka erë, po më morë me ta. Për shemë edhe për murin që është ndërtu që kanë qekë edhe tjertë, po qekë edhe unë edhe sëtë. Për shemë ndërtimi murit atje, zotë Musa... Zotë Ramush, tja thes po mirë me politikë, ti bashkë politikë hine minere. O, nuk po t'lojnë bërë atë, nuk po ki qare, fa morë, herë morë me demokracionin, atëherë me këta tjetërën. Zoti Musafa tha me mujtë, s'koj nuk rëgjohet, zhiti. Unë i kështë hanë Zoti Musafa, ma shishë për mundë është me rëgju. Me mujtë, s'koj përdore e dita të hirin, se o ministre, e ashme, nashta me gjëkës mundët me qitë për toke. Se mënyrë tjetër nuk ka për Kosovën. Zotri Isa Mustafa ka thonë, nuk përdu me javë kalëzua asë mujtë, asë gjëksin. A i për veti ka folë, jo për e dita të hirin, zotri Ramush. Besa se do të këtë ndryshimet maja. Ashtë jajmë i mirë për Kosovën, shumë shpejt menojmë me mërë qeverinë, jemë ka punojmë nivel të Kosovës, nivel lokale, në përgjësi. Viti ri do tjetë besoj me aspirata ndryshme për Kosovën, edhe për Mushi. I shala, zëtëre Ramush, po që po ta mërë me për liberalizimin të vizav, a po bëhet 2017 në jo? Besoj që po, besoj që do të ndodhë, a joni kem ata gjendën tonë përgaditur, për tjetër për para, për shumë pika që do të ndodhë në Kosovë. Zotre Ramush, falënderit, po kështu, saj përket që ty në liberalizimit vizav, zdi jam përkronë që të menim temin, une zdi që ka e në resh për pëllota me obo liberalizimin, kur une personalisht me dosht me ordë në Prizren, për qef me ordë, pa pore së në vijë, dhe pa viza e kom me ordë Prizren për i vështreje. Po kur s'ki pore të së në vjena s'prizrenë, se lima në Zvicër, unë s'di që a momi për na vyna ja, kur s'kam pore. Po për shtjallën e nuk po lullën por për këtë punë, që aty është problemi. E, që ata thasho, po që s'pijep një zërë, fanderit shumë zotri Ramush, për shëndes, pra shikus të ndëruar, shkojmë me një musafir tjetër, më s'thumbim ku i kem rem të prit, shkojmë e kem enkaz nga Shqipria të madhin Sali, Berisha! Zotri Salim, mirë se ke ardhe nga Shqipria e madhe. Mirë brama e ndërur, ashtë dhe e madhe, klasi e madhe për mu që. Jam në ketë natë e madhe, në Tirizani, një mërë njërë Kosovë. Zotri Salim, vesh pak, nuk ka natë e madhe, po ashtë natë a vitit 3. Në ndërur, festa fund vitit është natë e madhe, zotri. Në e di më të festa, pa ti, në që. Po për thea natë e modhe është, nadim ku i qesin kësi halve dhe natë e qira vi thët dikush. Mu s'ma ka në halve, në për ty së di, s'kam përgjitë. Zotri Sali, kam derin që të pësë, se përmënojna me fuel me gramatika, për këpëtën, zdia për këpëtën. A ke hungër fli në herë? Një herë kam hangur, ka jetë fytë që i shumë e tërde. Ma kur një tibi, Bodh e kam armik e diramen, asa ti si përpëzoj ma ngërfli. Ashtë të keqë. Zotri Saliti, garante paske ongër nëj flit 7 dite, se flia zakonisht vjene but, po ku me dit jesh ku musafiri e vënua, ku me dit? Do shta, por me të vërtet ju bëja thjeri gjithë shqiptarve. Unë me liqë do ndaloja flin, rëpsisht. Po. Ja, mire kise në me di peqesin 3 saati, po në të është për zdëqë. Ashtë një... Një produkt, unë për veti, s'ka cilësi ndërgur, s'ka cilësi, jo. Falënderit, zëtëri Salit, të rojë edhe ty vitë të sukses shumë, zgjidhje të reja të parakoshme, dhe gjdo të mirë të falënderojmë natën e mirë. Natën e mirë, zëtë ju bekoft. Pra, shikus të ndërruar, ishte kjoj modhi Sali Berisha, nuk është aqë i malë pa të pathamëne. Sali Berisha... Tash e kem ish presidentin e Republikës të Kosovës, Fatmir Sejdiu. Zotri Fatmir, his më sotat, hadë e mothën qashtë. Njëjta tesha një me i kanë se këna rrëmë e cikë.
Spar ju përshëndes, është knasi e malë për mu që t'jem pjesë e këti spektaklit malë. Unë mund thamë lirisht, se i kam mungur Kosovë këti spektaklit ndryshma. Zotë Rifat është një njëri që me qka u morë, ka jetë për para. Zotë Rifat mërë, për cëri Rifat jetë të thonë o bëpë? Për Rifat Avdiun. E ti po përkallëgjohu për Rifat Avdiun, pa me Rifat Avdiun ju më rritë o bëpë. Nëjse unë në voshtreja në Zvicër, amë bashkin a rritë. Ti që ka më kallëzan a i, shohë meni maj mire në krejtë shqiptartë. Tjetër e që i na prishna si pëpëllë. Unë edhe këta a thash, besoj se o shkoptu mirë. Më më thamë lirish, unë për e të ndihem shumë okej, këtë jam në spektakle të Zotit Rifat. Më më thamë lirish, në përgjësit të pilotë. Zotit Rifat, mire, kam një pytje. A është e vërtet që kë Isa Mustafa të karros kepen? Po, në gjuhën popullore ose në gjuhën fshatare thuhet aty si ja ke shti hudrën të arrasë edhe kepën. Kjo pi bjen që edhe ti aty edhe aj ty? Era është ardhë, por ka ndi ma shumë nuk e di. Cilat janë katër erat që nuk mundesh mi duru, a mundesh me një, nëse ti s'mundesh ti një hione? Që të erën që e qenë zoti që kjo shumë e fëqish me këta, kjo shumë e shtirë, mund të thamë lirisht. Zotri Fatmir se di ju këtë autje, unë jom ka fulli për era. Unë jënë një katër loj erash që s'mu i duraj heq. Era hudrav që e përmenin min spirove, era hudrav njo, era e konve, era nërsjetlav edhe era i strefi. Jo, mund të thamë njërishë se era i strefi është një këngëtare bombastike, ka jetë shumë për para. Në kuftë era i strefi, këngëtare bombastike, në unë ajmë këka praqkë. Ju falënderit shumë, zëtëri Sejdi. Fatmir, jo Sejdi, kushtë aty Sejdi, ka dole ku përshkani. Fatmir Sejdi ju pra ishte kë presidenti maj mirë që ka posë Kosovë në herë. Po, s'ja doshtë, i përvlo, du lekse dhe ditë të revirë. Përshëndes shumë të rojë dhe ty vitin e ri, si kur aty një, po, pasha zëtë zë straj. E, didi. Pra, shiku, së të ndëruar, këthejemi mas këti blokut marketingut, pa nuk dija ke bloka tullë. Pra, tash, pas gjithë këtyre politikonavë që i patëm në studio këtu, e këna thire dhe analistin matë grithin, matë qartin, Halil Matoshin. Halil, mirë, se erdhe. Mirë që u gjitha, mi mama, ndë unë qytetar, të pëpikës që Kosovës, mi mama gjithë. Qëfar menimi ki ti për vetë menimin, për shama menëntin e herë? Unë e përmenimin i ndërëm dhe tëtë shumë i respektuëm, përmenimin nuk kam fëtë menimet mija, që menimi këtë është menimet të bëhët pëtëllime, menimet të anët zezat. Në me e qëta është ma ke pështilë krejtë edhe mu? Êshtë problem me të kuptu, unë e kum një pinionit dhe ke kum nejtë kërukoni vogël, Halili u përvlu me një kum pirtë në zeta, është e vërtit? Po ta që unë e mura nuk e dita që ojnë zeta, që shumë jak më isha me hongë, që për pas kishim që anë është kuj kosët, atë e hongë a shpiti, u përvdova, sakatova, që shtu. Për që ta fletë që kërë me pos halo kumpirë në nëzitë goja? Ka ma jetë që qo pe asaj ku e qytu dikon ka jetë, mos shumë mujtë me qitë për jashtë. Zotri Halil, bash shumë mirë o bo që ju takum, për më interesën mu edhe nashta shikuzve, kum një që ti ke thonë, egziston edhe kumbi kosovarë. Unë e kam një kumbi praj paj Gjermën është. Unë nuk di kumbi Kosovar ku prëdhuet, a ja mund është me ditë. Ja, që di në ashtë të në Skëndaj, në kuftë që tjesë për të konë si besej se prëdhuet. Zotri Halil, unë e pa thëmë për këmbë, këmbë Kosovar. Unë e kumë një në televizion kërë ke thonë, alianca atlantike me intervenimin e soje ka formu e kumbi në Kosovar. Aja alianca po intervenu dhe në Siri, e njëra këtë pëjesin njëjtë, pëse neve ne formoj bashkë pikrish, pa më interesan. Ja, e gabimin dhe unë kom thonë është një këmbë, është këmbë e shqiptarë, një ka dy këmbë, është vetëm një këmbë. Një këmbë që shkanë në mëmë Prishtin Ferizaj? Një këmbë që shkanë në nëjek, nëjek, atë të tjekë. Deshe kom rëje një kusheri të emin i ditë. Ati që kishë bojt diu e ti, e ko një këmbë, i borë. Ju ka bo marak me shqitë, ja kishë kru letrën e modhe në gjamë për mas, ku mbi shqitët. Ku kërkom po më karon krya, e atë kom kërë, nëllë, nëllë, ku bësh kanë, tha me qitë, herët ishtë që u e tha në dilën pja skjera, tha me shqitë, ku mbin. Po, shqitët, ku mbi, thash për këmë, do të me luftu më dhe të qarëvë, zë të shqitë qatë letër, së në bone hërë. E në me shumë pëshesin ku mbin. Dhe kanë shqitë shumë ku mbin, dikush ka dhe gjak për këtë vend, dikush e ka shqitë për pare,
po besoj se do të mohet mirë, duhet të kemi dohu, se më kemë dohu bërë që 17 vjetë edhe më dohu o 20 vjetë, nuk ka vajtë. Jo në marrum të dëruë. Do me thonë, po, Halili, si pas analizat të Halilit, po dëvë ka me dëruë në halau. Dërani, s'kejmë që me bo, që 17 vjetë më bërë kështë pjak pa vrokën. Shumë fandeje, zëtëri Halil, të përshëndes, të rej vitin e ri edhe ty. Po, ty, bërë.